Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri. Gjatë javës që lan pas, është vënë re një rritje e numrit të rasteve të konfirmuara dhe numrit të testimeve për 1000 banor. Incidenca e sëmundjes në Shqipëri deri në javën që lan pas është 214.9 raste për 100.000 banor. Në nivel qarku, incidenca më e lartë është në Tiranë, e ndjekur nga Durrësi dhe Shkodra, ndërsa qarku me incidencën më të ulët është Elbasani. Mosha mesatare e rasteve të konfirmuara me COVID-19 është 47 vjeç. Grup mosha 55 deri në 64 vjeç së përqindjen më të lartë të prekurve me 19.7% të rasteve të konfirmuara, e ndjekur nga grup mosha 25 deri në 34 vjeç me 18.5% të rasteve të konfirmuara. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 506 testime në Institutin e Shëndetit Publik dhe janë konfirmuar 125 raste të reja me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve është 68 raste në Tiranë, 15 në Korçë, 10 në Durrës, nga 4 raste në Shkodër, Lesh, Berat dhe Gjirokastër, nga 3 raste në Lushnje, Kurbin, 2 në Devoll, nga 1 rast në Elbasan, Kukës, Puk, Përmet, Sarand, Divjak, Kolonj dhe Gramsh. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 37 qytetarë, duke çuar numrin të shëruarve në 3379 që nga fillimi i epidemisë. Mjekët e familjes në të gjithë vendin monitorojnë çdo ditë personat aktiv me COVID-19 që janë në banesë me simptoma të lehta ose pa simptoma. Nëse dëshironi të lidheni me mjekun e familjes, telefononi numrin e gjelbër 0800 20 40. Aktualisht, në Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 122 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 19 pacientë janë në terapi intensive dhe 3 janë të intubuar. Një punë e madhe po bëhet në dy spitalet, kur përveç pacientëve të konfirmuar pozitiv, po vijojnë të marrin trajtim dhe pacientë të dyshuar, të cilët po trajtohen sipas protokolleve përkatëse. Në 24 orëve të fundit, një 55 vjeçare nga Vlora ka humbur jetën. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon dhe një herë për më shumë kujdes, për respektimin e rregullave të higjienës, vendosjes së maskës në ambiente të mbyllura dhe respektimin e distancimit fizik. Nëse dyshoni që jeni të prekur me COVID apo keni shenja klinike, ju lutem telefononi në numrin e urgjencës 127.